Të nderuar miq, ju e dini me siguri, mbani mend, shumë herë kemi folur për trashëgiminë kulturore dhe shumicën e rasteve është folur edhe për ankesa, sepse kemi dashur të dimë se si po shkon punët. Dhe ankesat në rastet më të mëdha kanë qenë për mungesë të stafit profesional, mungesë të njerëzve të cilët janë të kualifikuar për ta bërë punën e vet në shumë sektor të trashëgimisë kulturore. Por tashmë si duket shteti ka bërë një lëvizje. Më në fund do thuhej kjo, por gjithsesi të përmendim që është Ministria e Kulturës ajo që do të jap bursa për studime postdiplomike në universitete prestigjioze në Mbretërinë e Bashkuar. Shumë sektor do të jenë ata që përfitojnë nga këtë bursisë, të cilët le të shpresojmë se do të kthehen pas studimeve të tyre për të kontribuar në Kosovë. Por këtë vendim për nevojat dhe shumë çka tjetër që ka shtyr deri te vendimi për bursa, në studio kam për të folur zonin Vjollca Aliu, që është drejtoresh e departamentit trashëgimisë kulturore në MKRS. Mirë se erdhët. Faleminderit. Dhe drejtori i Institutit Arkeologjik zotë Enver Egjaj, mirë se erdhët. Mirëse u gjej, faleminderit. Nevoja është ajo për çfarë do të flasim krejt në fillim, sepse kaq shumë është folur, kaq shumë vite janë bërë, duke thënë që ka nevojë, ka nevojë, ka nevojë. Madje unë do ta kujtoj një thënie të zotit Regjaj që gjithmonë na përsëriste parkun arkeologjik të Ulpianës. Ktu ka çfarë të gërmohet edhe 500 vjet me këto kapacitete që kemi. Kjo do të thotë se ishte shumë tepër e nevojshme. Si u bë që më në fund u vendos? Po, vërtet do të jam më në fund, e thatë shumë mirë ju në, dhe në hyrje të emisionit juaj, është ndoshta mu më duhet të rikujtoj pak në mënyrë kronologjike. Po. Procesin ndoshta kanë qenë, nuk mund të them as viti i parë, as muajt e parë, për do të thoja ditët e para të mandatit, të këti mandati qeverisës, kur në bashkëpunim me institucionet e trashëgimisë kemi adresuar edhe të këtë minister kërkesën për ne zakonisht të quajmë kuadër deficitar. Dhe flasim për një kuadër deficitar dhe brenda institucioneve të trashëgimisë dhe ndoshta jashtë institucioneve, kuadrët të cilat do të thotë edhe ato që i kemi nuk janë të mjaftushëm, por në fusha specifike do të thotë nuk parashohin ndoshta as kurrikulat tona në vendin tonë. Dhe akti i tillë do të janë në shkrimi i marrëveshjes me Këshillin Britanik, para prakisht në shkrimi një letre do të jatë të mirëbesimit ndërmjet ministrit dhe drejtorit të Këshillit Britanik që ka ndodhur kohë më parë, dhe para prakisht duke i paraprirë me dokumentin e politikave programore për këtë vit, kur edhe është konfirmuar fondi për këtë ne quajmë politikë, do të thotë për ngritje të kapaciteteve apo të kuadrove, do të thotë në shumën prej 250.000 euro. Tani më aplikacioni është i hapur dhe të gjitha ata të cilët janë të interesuar, sigurisht që duhet të nështrohen procedurave të aplikimit. Është koha pak e shkurt, do të thoja që në fillim që jo për me imbajt studentat në alarm, po na të gjithë jemi të vedishëm për procedurat e aplikimit në këto universitete, si që thate dhe ju prestigjioze. Dhe që natyrisht do duhet t'i nështrohen dy procedurave, do thot në të njëjtën kohë, dhe të përmbushjes e obligimeve, do thot brenda këtu në Këshillin Britanik, dhe të procedurave të aplikimit në universitetet atje. Do të flasim për procedurat dhe për kurte që duhet po plotësuar, gjithsesi, zoti Regja, ju vazhdimisht e keni theksuar nevojën për kuadër të ri. Jemi krejt në fillim, se vetëm u hapë konkursi për këto 5 bursa, por si u tingloj juve lajmi? Ne e përshëndesim, parimisht unë personalisht edhe namën të institutit, sigurisht e kom të drejten edhe përshëndes edhe ju e përmendet që ne kemi nevoj për ngritjet kuadrit, kemi nevoj për kapacitete, kemi nevoj edhe për gjeneratat reja, o shumë normale, sepse koha hecën edhe zhvillimi edhe i kuadrit shkollum hecën me kohën, që është çështje normale, dhe me të vërtet ka qenë koha për me ndërmar një qasje të tilë, edhe dikush mundet me shtru pytjen shumë normale, a është me vones apo pa vones, unë me ndojnë këtë qështjen relative, është kohë e duhun, sepse ne kemi pas gogja probleme pas vitit 2000, për me riorganizu institucionet, jo që s'kemi pas, po është dasht në riorganizu, ma pas ka qenë legislacioni, rishikimi, kemi pas atë
kohën e aty në akteve ligjore apo regulloreve të një periudhe tranzicione që quhet e UNMIK-ut dhe ma pas legislacione, kështu që e përshëndes me të vërtet këtë iniciativë dhe mendoj që është e shkëlqyeshme dhe shpresoj që ata kandidatë cilët kanë me pas atë drejt me fitu atë konkurs kanë me qenë të knasun edhe me sidomos me Britaninë e Madhe që e përmendim ne kemi knasi që atë kuadër ta shkollojmë atje sepse shkollimi, arsimimi i disa universiteteve ndërkombëtare që janë me emër në Britaninë e Madhe na bën nder. Absolutisht. Por pes gjithkusht do të thoshte kur është folur kaq shumë për mungesë, janë pak. Megjithatë ne po flasim që nisi një proces, kjo është e mira, por sa i nevojitet vetëm Institutit Arkeologjik për të plotësuar në mënyrën më të mirë të mundshme. Po ndoshta bash pas i nevojitet për momentin, po bëj pak humor. Por me të vërtet, kemi nevoj për kuadro, jo vetëm Instituti Arkeologjik, po edhe institucionet që janë trashëgimisë kulturës, normalisht muzeu, instituti i mbrojtjes monumentet, qendrat, të cilat janë çdoherë në reformim e sipër, por me thonë të drejtën tash përveç konkursit ne kemi edhe kuadër që janë ngritë edhe në shkolla perëndimore këto 4-5 vitet e fundit, 6-7 minimum, vetëm unë që e njo. Më thonë ka edhe të tjerë që unë nuk është të domëzdosh me menjoft, apo që s'kom arrit menjoft, mirë po aspekti i organizimit të institucioneve është me rëndësi. Ka fillu një proces i cili është i mirë edhe është për ta përshëndet edhe në institut mujë me tonë realisht kemi nevoj për kuadër në specializimet veçanta apo edhe subspecializime, sepse shkenca ka një të mirë edhe institucionet që miren me punë profesionale shkencore, mujë me thonë që nuk përfundon cikli i kuadrave, i prodhimit kuadrave, sepse është proces i vazhdueshëm i cili normalisht sa do që të kemë prapë e gjemi një fush specifike për cilën duhet luftojmë të kryojmë mundësi shkollimi, arsimimi. E qartë, Zoni Aliu, në fakt, a ka njerës që shkojnë, jo që do të duan të shkojnë, se me siguri shumë do të donin të shkojnë për këto studime, por me qënë se nuk e di që kemi ndo një program studimi shumë specifik për trashëgimin kulturore në Kosovë. Që që kush do t'i plëcon të kushtet më smiri, cilë t'jena ta student, cilë t'jena ta me bachelor që do t'a fitonin të drejtë? Unë, ndoshta, nuk mund t'flasë shumë për kurikulat këtu, sepse e para nuk kam kompetencë profesionale t'flasë për të, por gjithë se si ju e dini që shumë vonë është hapur diga e arkeologjisë, brenda fakultetit filozofik dhe një program master që e zhvillon Universiteti i Prizrenit. Ka pas shumë, do të thëja jo shumë mundësi, po për 3 vite resht ka qenë programi që është financu për zyres Bashkimit Evropian dhe Ministria e Kulturës ka, do të thot, 3 zyrtarë të cilët kanë kryer studimet bazu në shemën Young Cell, do të thot, shumë e njoftu, në bicilin, do të thot, edhe ne i kemi përpunu një program të tilë. Tash, unë e kuptoj që ndoshta ky numër i bursave, rjedhimisht 5 student të vijojnë studimet në këto universitete, ndoshta nuk mjafton. Ju e pyetët drejtorin e Institutit Arkeologjik, a mjaftojnë? Unë ndoshta do të lidhesha pikrisht te arkeologjia, jo vetëm se është shumë e rëndësishme, po ndoshta ma e rëndësishme dhe jo rastisht vazhdojnë të mbetet prioritet dhe i ministrisë, po dhe në prioritetet e programit qeverisës, janë fusha shumë specifike. Tash na nuk mund të themi se nuk kemi arkeolog, ju e dini që na krenohemi me arkeologët, që i kemi gjithsesi edhe me kolegë tjerë, po këto fushat që ne kemi mendu që janë më specifike dhe janë që i kemi zhvillu konsultimet me institucionet varëse, do të thotë. Na flasim për, nëse mund të them për një bursë, do të thotë, cila do të ipet për arkeologji klasika apo histori të artit, kurse këto 4 tjera, do të thotë, janë antropologji, janë që nën kuptan që mund të aplikojnë dhe studentet e geografisë, dhe studentet e mjekësisë, dhe studentet e kimisë, dhe studentet e fizikës, dhe kjo ndoshta nuk mjafton për ata të cilët po na dëgjojnë, po flasim për fusha shumë të specializume, do të thotë shumë të ndihshme që ne, ndoshta edhe në, jo vetëm në kurikulum që flet për
kulturën apo antropologjin kulturore në përgjithësi, po edhe në shkencat që i përmenda nuk e di nëse kemi ndonjë specializim të tillë. Dhe krejt kjo, t'ju them, është zhvillu në një konsultim përveç për institucionet tona avarse. Tash dikush mund ndoshta edhe të m'kapet kështu pak për fjale, po që ne kemi, do të thotë, këshilltarin për trashëgimi që vjen nga një fushë shumë specifike dhe që ka zhvillu një proces konsultativ me universitetet në të cilët studentët mund të aplikojnë, kështu që vërtet janë konsideru dhe janë specializime të ngushta që i duhen jo vetëm trashëgimisë, po i duhen vendit. Kjo është e para që do të thoja, e dyta nëse këta student do të thotë, dhe ne po shpresojmë dhe besoj që do të ketë kuadro, vendi ynë ka kuadro, e tha dhe drejtori pak më herët, ne shpesh hasim në kuadro cilët ose nuk i kanë përfundu studimet, apo janë të angazhumë dikun tjetër për shumë arsye, dhe për dy vite e zbatojmë memorandumin me fakultetin filozofik dhe kemi student praktikant vërtet janë shumë të mirë. Një pjesë e madhe t'yne janë shumë të mirë, dhe ku dhe t'kishin fatin që një pjesë e madhe t'yne shkon të t'i krynë të studimet, jo vetëm pëse janë në universitetet prestigjose, po pëse janë fusha specifike dhe të na nuk ka mundësi për studimet tila. Kjo në asnjë mënyrë nuk përjashton trajnime tjera që mund t'jenë në fat më të shkurt, të tëtë në periur 3 mujore, 6 mujore apo një vjeqare, kur flasim për konzervim apo restaurim. Unë edhe njerë do t'i inkurajoj, shumë studentët ne do të zhvillojmë në bashkëpunim me Këshillin Britanik, të cilët janë edhe bartës të këtij procesi, do të zhvillojmë edhe ndoshta nuk mund ta quaj fushat, po ta them takime informuese me fakultetet e ndryshme në mënyrë që të ngrisim edhe më tutje do të thotë interesimin e tyre dhe që t'i dërgojmë 5 studentët më të mirë atje. Dhe që duhet të kenë kujdes shumë në procedurën e aplikimit, sepse dhe koha është e shkurt dhe kërkohet shumë dokumentacion. Pra, ku duhet të futen që të marrën më tepër detaje? Do thotë, të gjitha informacionet janë online edhe në web faqen e Këshillit Britanik, po edhe në web faqen e Ministrisë së Kulturës, dhe aplikacioni është, do thotë, valid prej datës 3 maj. Gjithsesi, ne do të mbesim gjithmonë në dispozicion për informata plotësuese nëse ka nevoj, po po besoj që është jashtëzakonisht i çartë dokumenti dhe tashmë studentët e vendit tonë kanë një përvojë të tillë dhe besoj që do t'ja dalin. E vetmja, ndoshta ajo edhe një herë që alarmoj unë është koha dhe që t'jenë shumë të kujdesshëm në arritje në përmbushjen e këtyre afateve kohore. E them edhe një herë, për neve ka qenë shumë e mirë se ardhur. Nëse ky fond, ky aplikim i parë, do të thoja për këtë vit, do të ketë sukses, unë besoj shumë që në vitin arshëm ky fond do të dyfishohet, pse jo edhe të trefishohet, sepse ne kemi nevojë, ju e dini që ne vazhdimisht flasim për kuadro deficitare dhe mrenda dhe jashtë, sidomos në këtë rast kur flasim për këto fusha kaq specialistike të cilat janë të përcaktuara. Dhe normalisht, e them edhe njëherë, trajnime tjera specialistike në periudha më të shkurta kohore, sigurisht që do të mundësohën, ne kemi dhe marrëveshje me Kroacinë, për shembull, me Maltën, ne kemi bërë shumë përpjekje edhe vitin e kaluar, do të thotë të dërgojmë atje profesionistë të cilët janë pak a shumë të interesuar, edhe normalisht edhe në këtë aspekt besoj që do të ketë edhe aty kandidat. Gjithsesi, kjo bëhet për herë të parë, bëhet prej një institucioni i cili ndoshta e kemi dhe obligim, gjithsesi, nuk i ikim përgjithsisht, duke qenë se kemi në mandat në mbrojtjen dhe ruajtjen e trashëgimisë kulturore, por besoj që do të ishte dhe do të duhet përdorej si një sinjal, si një indikator edhe për institucionet tjera të arsimore të cilat mund të ndihmojnë tutje këtë proces. Çfarë janë, cilat janë profesionet, zoti Regjaj, që do t'ju hyni në punë në Institutin e Arkeologjisë? Antropologët, për shembull? Po, gjithsesi, drejtoresha përmendi pak më herët, dhe me plotësu, ne kemi fusha të specializimit në për periudhat e arkeologjisë, pak më të ndjeshme kemi periudhën, po flasë për përvojës këtë shekullit 15-20, sepse kemi arkeologjia shkon edhe me legislacionin tonë, në shumë vende ka arrit deri në shekullin, fillim shekullin e 20, dikon arkeologjia industriale apo trashëgimia industriale shkon edhe 1945, për shembull, në Gjermani, mvarësisht prej legislacionit, prej shteteve, apo prej ekspertve që kanë bërë periodizime, edhe duhet përgatisim kuadër, do më thonë shekulli 15-19 fundi,
dhe përveç tjerave kemi edhe specializime të ngushta të periudave. Për shembull kemi metalurgjin, arkeologjin metalurgjike që jemi duke punuar tani pothuajse afër, nuk është bën një muaj 20 ditë, do të vazhdojmë edhe diku në afër 15 ditë me ekspertët gjerman specialistë të arkeolog të që thojmë na të viseve malore apo montajn arkeologjisti bjen tamon një fush specializim atje që ne nuk e kemi në këtu në Balkan apo dikon në për shkolla tona edhe për shambull arkeologjin botanike që kemi pas me Heidelbergun, kemi pas fat me institutin, me universitetin Heidelbergun në pal, me punu edhe fushat ngushta specializime tjera përveç këty në arkeologve në fusha subspecializime që i qujmë, kemi nevoj edhe për konservator, restaurator, arkeolog. Nuk e kemi vetëm një lloj të konservimit në fushën e trashëgimisë, kemi konservim të natyrës të tekstilit, apo të materialeve tekstilit, të lëkurave, të drunit, të metaleve, metalet dalloj nuk janë vetëm hekuri, është bronzi, bakri, e të tjera, kështu që jemi gradualisht duke punu, disa konservatori kemi, disa tashveç me programet e reja dhe ne si menager përveç institucioneve dhe departamenti i trashëgimisë, normalisht në bashkë veprim kemi mundësit për me avansu ose bisedojmë, bëjmë politikë programore, s'ka ma tepër duhet, është detyre jona, jo? Kështu që antropologët e përmendit gjithsesi, edhe po mendoj përgjithsisht ekspert të kësaj fushe, po vetëm jo në arkeologji. Normalisht ne më të themi instituti arkeologjik, por sa i takon kësaj vetë instituti arkeologjik, ta specialist mund kyqen edhe në institucionet të tjera të trashëgimisë kulturore që kemë edhe institutin e Kosovës për mbrojtjen e monumenteve, edhe muzeu, edhe qendrat rajonale. Mos shkojmë më tutje kur të krijojmë kuadrët mjaftueshëm edhe nëpër drejtoritë për kulturë, rini dhe sport të komunave, sepse kjo bashkërënditje do të ndihmon Ministrinë e Kulturës normal, Departamentin edhe Institutin Arkeologjik, ti parasesim detyrat edhe ti shtrojmë në proporcion, ti ndajmë përgjithësit, ti jemi matë kujdeshëm, zgjerohet fusha e veprimit, zgjerohen masat e mbrojtjes, rujtjes dhe promovimit, kretë kjo është një zinxhir që është i pa fundshëm në kuptimin e detyrimeve, e obligimeve dhe ngritjes kuadrit. Dhe mendoj që kuadrin e kemi obligime edhe pse nuk jemi Ministri e Arsimit, jemi Ministri e Kulturës, por na që menaxhojmë edhe që kemi fatin me menaxhu, duhet të prodhojmë kuadro apo të japim mundësi, si kur që po flasim për çështjen, të ngrisim kuadro. Unë e kom një parull vjetër që quhet një thënje në qofë se një mësim dhënës apo një njeri sukses shumë shkencë nuk e len një asistent, një njeri, një kuadër i cili nuk e kalon atë, ai nuk e ka dhon provimin. Do të thonë ne kemi obligim me përgatit kuadro, me ngrit kuadro, edhe në qofë se të proj, ne kemi një shkollë të mirë në arkeologji, e kemi përmend më herët në qofë se juri kujtohet, pikrisht në fushën në arkeologjisë kemi shkolla të veçanta evropiane edhe balkanike. Kemi arkeolog nga Kroasia, kemi arkeolog nga Gjermania, nga Austria, nga Londra, po mendoj Anglia, nga Greqia, Turqia, mos themi edhe maherët në ish sistemin. Do të thonë kemi një shkollë të begatshme të kuadrove në arkeologji, edhe në këta njerëz që i kemi kapacitetet edhe tani që jonë të ungrit, kështu që kemi knasi, për shambull edhe në Irlandë kemi rastin kur kemi specializim master, edhe në vendet të tjera, Francën mos të harojmë, se harova edhe në Francë kemi jashtëzakonisht po. Nëse më lejohet vetëm një ndërhyrje e vogël, do të thoja, jo vetëm pse është, e thash më herët sepse vazhdon të mbetet si prioritet dhe nacional fusha e arkeologjisë. Nuk është se ne kemi kuadër të arkeologëve dhe e tha drejtori janë të, do të thotë vinë me përvoja të ndryshme, vërtet dhe jashtë Kosovës, do të thotë. Ajo që ka unë e mendoj është shumë e rëndësishme këto fushat të cilat janë përcaktuar brenda për brenda këti kësaj marrëveshje, do të thoja është që jo vetëm që e, si me thonë, e plotësojnë, ndoshta e parafrojnë
kuadrin profesional të institucioneve varëse të trashëgimis për punë profesionale. Unë mendoj që e lehtësojnë edhe në disa mënyra tjera. Për shembull, ju e dini që ne ende kur kemi nevoj për ndonjë analizë specifike të një gjetje specifike, ende e dërgojmë në analiza në vendet të tëtë në laboratore të cilat ne nuk i kemi. Nuk i kemi edhe laboratoret, por nuk i kemi edhe profesionistët që do të zhvillonin analizat në këto laboratore. Prandaj unë mendoj që për ta plotësuar këtë mozaikun konsideroj që janë shumë të nevojshme. Dhe mandej nuk do të thotë që do të hynë në punë vetëm institucioneve të trashëgimisë, sepse trashëgimia kulturore është e Kosovës, nuk është vetëm e Ministrisë së Kulturës. Prandaj në këtë rrafsh mendoj që është shumë e rëndësishme dhe nëse edhe dikujt i intereson ndoshta pse janë këto fusha specifike, unë pak a shumë do ta thoja në këtë mënyrë. Edhe një herë, kjo nuk do të thotë që ky fond nuk do të përqerohet dhe që Ministria Kosova nuk ka nevojë dhe për kuadrë të tjera profesionale. Absolutisht që po, absolutisht që po, ne kemi diskutu edhe mundësin që nëse këta kandidat, do të 5 kandidatët, mund tjenë edhe 6, nuk e dim, nuk mund paraqykoj, nëse këta kandidat janë këtu më të sukseshëm dhe atje vërtet do t'i kalojnë të gjitha me sukses, në gjithsesi do t'i japin mundësin dhe nëse ata atje ju japin mundësin e vazhdimit të studimeve dhe në nivel tjetër të doktoratës, atër ne do t'a mundësojmë edhe atë me kushtin që kur kthehen në Kosovë obligohen të kontribuojnë për institucionet. Pra, do t'jetë kjo kontrata me ministrinë se pas studimeve do të punojmë për të pak të 3 vjetë për institucionet e Kosovës. Po, sigurisht kjo do t'jetë një nga dispozitat e marrëveshjes që do të pritet t'i kemi me kandidatet me aplikuesit, 5 kandidatet më të sukseshëm. Vesh le të shpresojmë se gjërat nuk do të ndryshojnë dhe ata më të vërtet kur ta fitojnë bursën do t'jenë sinqerisht në kryet e dëtyre së vetë dhe po kështu ta japim kontributin e vetë. Unë jam shumë optimiste të ndrejten sepse ne për ditë ndoshta jo dhe shtë ditë po jemi dëshmitar të studentve të Kosovës të cilët vërtet po të regojnë shumë sukses ndoshta në fusha tjera pse jo në fushën e trashëgimis një fush shumë e rëndësishme do të thoja një fush ndoshta nga ma prioritetet për sa vite me radhë në programin qeverisës dhe ne unë e thamë edhe njëherë, ne kemi kolegë që kanë studiu jashtë dhe vërtet janë, jo pse kanë studiu jashtë, ndoshta janë më të mirët, po gjithse si vinë prej universiteteve shumë prestigjose dhe e dojnë fushën, fusha trashëgimisë kërkon pak ma shumë do të toja dashuri se sa unë mendoj, mund t'je me gabuar, por unë mendoj që pa e dasht pak fushën atër do t'jetë shumë problem edhe me punun të. Por unë besoj shumë në studentët e Kosovës. Unë e thamë prapë, unë këmë pasë rastin të sho dhe të bashkëpunoj me student praktikant vërtit shumë të mirë dhe të njëjtën marrëveshje do t'a vazhdojmë edhe këtë vetë në programin e trashëgimisë shpirtërore, pa dasht të mos i haroj kolegë që punojnë me vite, ndoshta me dekada në sektorin e trashëgimisë kulturore. Dhe besoj që këtë duhet ta marrim si avantazh. Përgjithësisht bën të lidhesh me të. Tepër. Nga ato që kam parë edhe vet, po edhe nga rrëfimet e të tjerëve, meqense profesioni ma mundson atë që të kem kontakte me njerëz të kësaj fushe dhe është qartë. Sidomos ne meqense po flasim që institucionet qendrore të pasurohen me këtë kuadro, e tha zoti Regjaj që është nevojshme edhe për institucionet komunale, për muzet, për shembull, e dim se janë në gjendje katastrofale shumë prej tyre pa profesionist fare. Në disa të tjera, në disa qytete ndoshta pak më të mëdha, fatlum janë ata që kanë ndoshta një arkeolog, siç është rasti në një muze komunal. Është një arkeolog i cili punon në muze dhe jep kontribut të jashtëzakonshëm për te i kërkesave apo kriterëve që i vendosë vetëm nivelli komunal. Gjithmonë për të mirën e institucionit. Dhe nëse do të shtoheshin profesionistët, i bie që edhe punë do të ecnin drejt për mirësimit. Në këtë aspekt, këta student duhet të kenë kujdes, data 24 është data e fundit, apo jo? Koha është pak e shkurtë, prandaj unë e përsërita disa herë që të jenë shumë kujdesshëm për kohën sa ata i plotësojnë detyrimet e tyre dhe ky aplikacion që kërkohet dorëzohet atje. Prandaj unë shpresoj shumë, e thamë edhe njëherë, jam shumë optimiste dhe ndoshta mbi krejt këto
Do shta ka pas raste kur kanë qenë edhe ankesa, si munges, unë e thashe dhe maherë të shuim dhe kuadrë deficitar, ligje njësi ndoshta dhe si profesionet të munguara, unë besoj që 5 kandidat duhet t'jenë. Duhet dalin 5 kandidat. Do dalin, sigurisht që po. Edhe një gjë do t'a themi shkurt, sepse minutat po ecin, tashmë pak kohë më përpara u vendos që verat e Lukës do t'jenë pjesë mbrojtjes së përkohshme, si pjesë e kategorisë pejsazhe kulturore. Si e shihni rëndësinë e këtij vendimi dhe vënjes në mbrojtje, domethënë të këtij lokacioni të rëndësishëm? Po, së shpejti do t'jenë edhe 2 ose 3 tash, do të thotë para prakisht mund të edhe të gaboj, por po, verat e Lukës do të thotë ka kërkesa dhe propozimi prej qendrës rajonale për trashëgimin kulturor në Pej, dhe ju e dini që lista e trashëgimisë kulturore do të thotë e ka një numër e ndorë, por na prej vitit kaluar kemi dhënë edhe një mundësi tjetër dhe propozime të cilat mund t'i dërgojmë online dhe natyrisht në si ministri, me që i kemi në përgjegjësi mekanizmin e mbrojtjes përkohshme, vazhdimisht, apo saher kemi kërkesa, dhe jo vetëm prej institucioneve tjera, apo dhe prej pronarve, dhe prej personave fizik dhe juridik, do shta me pjeshtu, ne jemi të obligu me i shqyrtu ato, me i vlerësu dhe me a propozu ministrit për përfshirje, apo jo, në listë. Po, shumë njerëz interesante e cilësuan pak të çuditshme, sepse e jam mësuar që në mbrojtje të futet një objekt i caktuar dhe një hapësirë, sikur ju duk shumë njerëzve e çuditshme, por u tha mirë nga ministria për vlerat historike, shoqërore e shpirtërore. Shpirtërore sigurisht dhe normalisht unë mendoj që është shumë e rëndësishme sepse jo vetëm për pajtimin e gjasheve që kanë dorë, por ndoshta identifikohet më shumë ti për këtë, po edhe në të kaluarën, do të tëtë në proces historik, kështu në kronologi, dhe e kategorizuar dhe si pejsazh dhe si vendodhje historike. Unë e kuptoj që ne ndoshta nuk po arrim me i, si me thonë, me i përmbusht të gjitha obligimet ligjore, por jam i shtare e asaj që kjo listë, të tëtë inventarit të trashëgimisë kulturore të vendit tonë, të pasurohet dhe me asete tjera, të reja, nuk është ndoshta pse duhet tjetë vetëm një shtëpi e vjetër në nëmbrojtje, për atë sa është e rëndësishme për shoqërinë, për komunitetin, për një person dhe për atë sa kategorizohet gjithë sesin. Qa në në kupton të futët verat e Lukës në nëmbrojtje? Qëfar në në kupton? Qëfar nuk u dzonë të ndodhë asha të tjetje? Shqyqot, asha jo është, do me thonë, është tu punu, është në rëthime siper, nuk është se nuk guxon të ndodhë atje diçka, do me thonë, ajo mund të pasurohet me elementet të ndryshme, me aktivitete, po si vend ndodhje historike, gjithse si është e përkufizuar dhe ka status të mbrojtjes përkohshme, dhe gjithse si do t'i nështrohet edhe procedurës për mbrojtjes të përhershme. Nuk do të thotë që ka një status dhe tash është aty çdo gjë e ndaluar, absolutisht, do tëtë varet nga kategorizimi, varsisht nga kategori që e një ligjë për trashëgimi kulturore. Në këtë rast, prek do tëja dhe vlerat ambientale, dhe pejsazhin, dhe trashëgimin shpirtërore, do tëtë karakterizohet me gjitha këto vlera ambit gjitha pri vlerat historike. Absolutisht. Plot, do me thonë, do tjetë në bikëshyrin e shtetit, institucioneve dhe gjithë dhe primtari do të merë pëlqim para prak prej ekspertve dhe po, ajo është ndoshta më shumë procedurale, por gjithsesi, si kategorizim që është dhënë, do të thotë ajo mund të pasurohet tutje duke mos ndryshu identitetin, pavarësisht tani rrëthimi bëhet më shumë dhe për përkufizim dhe është për tu vlerësu ata që kanë ndërmarrë këtë veprim, derisa nga kategorizimi aty mund të përsëritet, do të thoja, mund të rikujtohen ngjarjet të cilat kanë ndodhur brenda për brenda një, ashtu si e kemi kategorizuar. Vendodhje historike. Kjo nuk do të thotë që nuk do të ketë dhe asete tjera të ngjashme. Ne gjatë takimit, kur kemi shqyrtu këtë propozim, kemi shqyrtu edhe disa propozime tjera dhe besej që në ditët në vijim për si cilin vlerësim që ne kemi ba dhe që do të thotë ka vendim të ministrit për përfshirje, do të bëhet publik. Dhe kjo mbetët për lajme në ditët në vijet. Jo, të në drejtë nuk e bëj për lajme, po sigurisht... Po për shoqërinë është, besoj se është rëndësishme. O shumë e rëndësishme dhe unë edhe njëherë shpërdoj rastin të inkurajoj të gjithë qytetarët, vazhdojnë të mbetët aplikacioni, do të është online
dhe faqen e ministrisë aty ku ata mendojnë se ne kemi harru diçka, gjithsesi, mund të ketë diçka të re, mund të ketë të risi, ti dërgojmë propozimet e tyre dhe ne mbesim të obligum të shqyrtojmë dhe të vlerësojmë ato. Unë ju falenderoj shumë që erdhët sot, natyrisht folëm për një temë që me siguri ata që kanë fokus dhe duan të dinë më tepër për arkeologjinë dhe trashëgiminë kulturore në përgjithësi, janë gëzuar. Ju falenderoj që erdhët, suksese. Shumë falenderoj. Faleminderit.